unë jam i thëjmë çdo pjesë trupit. Nuk ka pjesë e trupit tem që s'është e thëjmë. Kam trauma familje, se gati dy herë kanë mojtë pome për mu, se nërë nuk e di që në jam gjallë. Valla, s'kom besu mo që im që as dil, as që e shakan. Shqiptarëve ma shumë ju interese punë të huja se të vetat. E ata që i këshyrin punë të huja, ata të vetat i lojnë lamë. Përshëndetje. Përshëndetje. Ju jeni? Besim Zeneli nga Lipjani. Sa vjeqarin dhe jeni? E jam 52 vjeqar. 52 vjeqar? Po. Me shnet mirë jeni? Me shnet heqë jam mirë. Me shnet? Heqë. Ka dosin e? Kom pas një aksident 2015 edhe më i lere ishtë me thonë që në për 2015 jam i lindër. Jeni për zdet? Për zdet kom lindë. Jem kanë të punuën në Kazakistan edhe kom pas një aksident, jam i thujmë këtë trupin. Nuk ka pjesë e trupit që sështë e thujme, po deshti i zëtin kam dhimë, kam shumë, ama për përbohna. Se tash gjysën e trupit, unë nuk e njëhe, që kam më të më thonë, kam e majtë, është e vdekne. E qëtu. Sa është e rëndë kjo përbalje jotë, ja? është e rëndë shumë, se familja kanë pos trauma shumë, edhe unë për veti që tash asë në gjendje nuk jam një dy kjellëshme që. Nuk mundës? Nuk mëj. Po që dhe të bëhët nuk e di. A pra, dhe kërë momentin ti e kërë në vend punës? Po në vend punës, kom, jëmë kërën. Unë jëmë kërë të punu në Kazakistan, më patrava një koalici japonari të ishin me ngrej, po atje se që u bo nuk e di, unë me gjithë ta e te pu është në leftë. Po koalica me zalë dhe unë jenë arau bashkë. Unë jam i thëjmë gjithë pjesë trupit. Nuk ka pjesë e trupit tem që së është të thëjme. Po që kam e po, pa do të mu përmbajtë. Momentin kur ndodhi kjo fatkeqësi, ti ke qenë Afganin, atë më dojnë atje? Në Kazakistan. Kazakistan, ja. Po. E tashi, që shikara e sopë, i vishë kërë kom po vejti në spital, mos dhe i sen. A me dove që ka përfundu që s'ka? Më valla, s'kom besu mo që im që as dil, as që e shekan. Shumë akon, shtirë. Shtirë? Shtirë akon shumë. Po që me bo, ndodhe këtu sene. A me dove që një jetë ki më këthi prapë, shëndosh këtu që shqet ashtë? Ju, e kom di që më këthi ju, po akon trauma familje, se gati dy herë kanë mojtë pome për mu, se nërë nuk e dishin e jam gjallë, tani nuk e dishin që shpa vi, edhe gjithë mu në jetë akon në kefar brenga të i të mshuhën që ka po bëhat. Dhe më thonë, familja ka menu, kanë qelë pome për ty, që kinë... Gati që e pome, nuk ka këmet njëri pa orë më më vizitu e, sojmë kon atje. Plus të një kur i morë këtë. A kanë besu që familja do të shumën prafë të? Ju, nuk e ka di kërkësh. Cilat ishin ato përshtypit të familja, që ka thonë familja? Trauma. Tanë ati kanë posë. A për momentin kur arë Kosovë ti? Kër i morë Kosovë, ju më ka shumë keqë. Edhe tash jam keqë, a ma atëherë ju më ka shumë ma keqë. Masu kur të linë një njëri, a ke po kur të vjen një njëri i pa besu shumë, që është i më kone. Si se kënë menu që i më shukin, ma. Që kja e kone. Ja që është një mërkulli? Një mërkulli, ja. Ta që jam, unë, do me honën me punu ju, po që atë të shpija me najten, që si forsanësh. A është kjo përbaldja ma e rëndë që ki përjetu njëtë të ndër? Që kja është. Sfida ma e mova që e këmë përjetu që kjo është. Që kjo është sfida e ote? Po. Me këto që këtë sfid që ki pasë të rëndë, a ke mendu që këtë sfid me te kalu, me marë, ma me qëtësi? Unë e vesh një punë në komposi kur vejti të këmë thonë, oh, mare uva. Po gjithë një më pozitiv eshtë. Pozitiv? Kur nuk më ka një kështë të thonë, uf, qa u bo? U bo kja punë edhe ma... Unë e ratë ju më konë, nuk mujtë asë me livrit, asë asë, po kur më përqen, qysh je mirë, edhe gjithë mirë, kom thonë edhe që deshti i zëti pak e morra vetit pak. Përstonë shumë pozitiv, pijit ke vetit edhe pak? Normal, që ashtu jam. Sa du të bëkon njeri i përbalushëm këtë situatë? Njeri për me shëru vetin ishë mirë me kom pozitivisht. Si të bësh njeri, ose të jenë menja që marë uva, shkuva, atë mo nuk ishë përmise. Njeri ndoshtë me konë pozitivisht, edhe ndoshtë me shëru njerin stresin me i jekën. Si të ka stres, edhe si të thetë,
po më dham dikon, po më dham dikon, aja ishe vërtit që po të dhem ke edhe s'po të heqke, a mos që po ishe pozitiv, edhe që po heqe stresin, ta në të pashkëshin punë më mirë. Me qka te i kalon stresin ti? Unë stresin e këtë, tu dolë ka pak, tu të mënu, qështu të këshyrë, qështu të mësme, senet negative i hiki, i hiki, nuk i marë nga të vetit. Kënë bëllëzu që një është ka dhe me bojë, është ka dhe me asi, po kej këtë punë i zëti i din, edhe vje puna që i bëhët mirë. Po menojnë të armën që ta shi nuk o si përpora, se përpora i kom po thëmin pak ma të vugel e diqka, ta shi jenë bo pak ma mlaj, më më gungujnë edhe që të për sene. Sa është mbështetja familje, si ndërëm? Shumë e mollë është, shumë e mollë është. Shumë kanë në respekt, daj meje, daj përgjësina, jemi një familje shumë mërkullushme. Edhe në mirëmi me punë të una, nuk mirëmi me punë të uja. Nuk mirëmi me punë të uja? Ja, me punë të uja. A pra të mështë sa mirën në shqiptarëve punë të uja? Shqiptarëve ma shumë ju interesa punë të huja se dvejtat. E ata që i këshyrin punë të huja, ata dvejtat i lojnë lamë. A ke po që shtë një fjollë popullore? Në shpet huj e she traunin, atë kinjmen, a në shpet vetë se she traunin. Fjollë popullore, dhe shpet huj e she kinjmen, a në shpet vetë se she traunin. Qa ju kështë thonë? I kështë thonë ma shumë mërë në me punë të juve, këshyrë një familjen e ju, se qaja është ma e mira. Për fund, një mesaj nga ju. Unë kam mesaj se rininja në të punuj, në të gjallëuj, në të hikën mërgimit, në mërgim nuk ka kur gjohë, se ajo është një mërgim që e ka një pore, po nuk ka jirë, nuk ka kur gjohë. Ati je i hujo, bursohar që kesh, dhe me thonë në gjithë ki me punuj me cenzura, me arorë, nuk je në gjendje, një kafe me pi, me dikat, me dalë më shetit. Gjithën, punë në gjëmë, s'ka më shumë. Që i du më thënë për shtipje, në pas kalot mira mërgimi? Unë e për veti nuk më nejë kur mërgim asë me shku, asë që të viza që i presin hasret për mua ndosh, në të nëgjojnë, mësë ndosh, mësë të nëgjojnë, për mu një ushe të, unë e se më nejë, asë familje e më së më nejë, për shamëll që është veç vizat më bëmë. Ma mira më bëmë këtë, mirë se atje. Si pas të e, nuk ka nësi që botë liberalizimi? Për mu nuk që pishë sen. Ti e ki sëlimin që Kosovë me... Me jetu në Kosovë, me gjallu, me përnu që ty. Qatë mujna. Falë më përshëndet shumë. Falë më deret shumë, më apiju. Hajde, falë më deret.